të liçenit ka të requr të gjithë të pushojnë këtu, por Pogradeci mbahet dhe si qyteti që ka më pak banor të larguar drejt qëndrës. Jetojnë ekonominë tyre, por duke ruajtur traditën e një qyteti me më pak shkatërime. Për këtë qytet si vjet do të ndiqet një tjetër politikë ekonomike nga shërbimi social. Deputeti i zonës ka menduar të thith këtë projekt pilot për të punësuar njerëzit në nevojë. Skemës ekonomike do t'i largohen një pjesë familjesh, por që do të paguhen dyfish nëse punojnë. E Pogradeci ka nevojë për pastrim, rrugë të shtruara e shërbime, ku për periudhën 4 mujore njerëzit e asistencës do të pastrojnë zonën e plazhit, rërën dhe pjesën gjelbëruese. Ndihma shkon atje ku ka nevojë, por duke nxitur, duke inkurajuar punësimin dhe punën, e cila është faktori bazë për të përfituar një mbështetje apo një të ardhur më të mirë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që të mos konceptohet shpeshherë ndihma ekonomike që ofron shteti si një mundësi parazitizmi për ta nxitur, për ta mbështetur që parazitizmi të jetë pjesë e shoqërisë. Dhe nga ana tjetër, kjo lloj skeme në vlerësimin tim, ndaj sa jam njohur, ka dhe një avantazh tjetër që do të mundësoj që një lloj kurirë të vërtetës kemi pse mos e pranojmë për shumë realitete praktike, shpesh herë të ketë edhe një lloj abuzivizmi në mënyrën se si është shpërndar, në mënyrën se si është trajtuar. Ministri Gjafa, njëkohësisht dhe deputeti i Pogradecit, ka vëzhguar nga afër fillimin e punimeve rikonstruktuese në disa rrugë të qytetit. Kështu edhe shërbimi social kërkon që paratë e buxhetit të shtetit të shkojnë tek familjet e varfra. Zbutet varfëria, reduktohet numri i njerëzve që përfitojnë ndihmë ekonomike. 12 milion lekë të reja është fondi që do të përdoret për të punësuar dhe pastruar qytetin e Pogradecit.